Do që ngjarjet e javës, jemi në studio tani bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, në pjesën e parë dhe do të zhvillojmë intervistën me zotin Besnik Mustafaj, i cili sapo ka mbritur në studio. Zoti Mustafaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje juve. Jemi në pritje të nisjes një proteste të madhe. Në fakt, opozita gjithmonë shprehet se është më e madhja që kemi zhvilluar ndonjëherë për çdo protestë që ka qenë, dhe në fakt nuk kanë rezultuar protestat vogla, por gjithsesi kështu është shprehur edhe për këtë protestë që pritet nisë në orën 19. Çfarë mendoni, çfarë ndjesie keni përpara kësaj proteste si politikan, zoti Mustafaj, por e si qytetari thjesht? Po unë besoj se protestat në përgjithësi, në demokraci, protestat janë motor që prodhojnë zhvillim. Domethënë, edhe në vendet më zhvilluara, në Francë, në Gjermani, protestat janë pozitive. Tani, në kontekstin konkret, protesta është bëhet domosdoshme, duke pas parasysh se Kryeministri është krejtësisht refraktar dhe krejtësisht jo lexues, siç i takon një politikanit të atij niveli, jo lexues i realitetit në mënyrë që të nxjerrë konkluzione dhe të mbaj qëndrimet e përshtatshme me zhvillimet. Pra, unë mendoj se protesta është me vend, unë besoj edhe unë, shpresoj edhe unë se protesta do të jetë më e madhe, por le të jetë paktën sa protesta tjetër. Në këtë kuptim, konfirmimi i pakënaqësisë popullore është i mjaftueshëm për të kuptuar qartë. Kur themi protesta e madhe, flasim për masivitetin, për njerëzit, pjesëmarrësit, por nga ana tjetër të shkon mendja edhe këtë sekuencat e dhunës që kemi parë të paktën në protestën e 11 majit, sepse e tillë nuk ishte ajo që pasoi 2 ditë më pas, pra ditën e hënë, që ishte në formën e marshimit. Ka patur mjaft deklarata pikërisht në lidhje me dhunën, dhe madje duket se paksa edhe tonet janë zbutur, apo jo, zoti Mustafaj? Sjellim këtu në vëmendje kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim zonjën Kryemadhi. Ka patur shumë thirrje nga ana ndërkombëtarëve, por edhe personalitete të tjera. Në pyetjen tuaj ka disa përgjigje. E para, sigurisht që protesta matet me masivitetin. Pra, kur thash të jetë po aq e madhe, kisha parasysh po aq masive, në mos më shumë. Aktet e dhunës. Tani, unë them drejtën gjatë gjithë këtyre viteve, gati 30 vjetë që bëj jetë publike, gjithnjë kam qenë partizan i paqes, partizan i qetësisë, por unë kam leximin tim për masën e dhunës. Dhe ky leximi im për masën e dhunës më çon në bindjen se kaq dhunë sa është bërë për një protestë e cila në vetvete protesta është shprehje zëmërimi. Nuk ka zëmërim me të mërmëritur, të jemi realist. Dhe kaq akte dhune sa janë parë në protestat e mëparshme, përfshirë edhe 11 majin, janë brenda disa parametrave të një zhvillimi demokratik. Le t'i shohim çfarë po bëjnë një lekverdhët në Paris. Kemi parë protesta edhe kur kanë qenë grupe G7, G8, çfarë protestash janë bërë në Milano apo në Amerikë apo në Kanada. Pra në këtë kuptim, mua kaq dhunë më duket se është brenda parametrave të parashikueshëm për një shprehje zëmërimi. Po kur flasim për të lënduar më pas? Nuk ka shprehje zëmërimi pa të lënduar, mu më vjen shumë keq për ata që janë lënduar, po flasim për protesta, u marrin pjesë 100.000 veta, pra në këtë kuptim, unë besoj se nuk ka vend për alarm. Deklarata kundër dhunës janë bërë nga trupi diplomatik. Sigurisht, dhe pa përmend se qeveria është në rolin e saj. Edhe nga vetë presidenti Meta. Tani, unë e kuptoj edhe presidenti Meta, edhe trupin diplomatik, vendet mike të Shqipërisë, të cilat duan t'i dalin përpara rrezikut të një teprimi. Do të thotë duan t'i dalin përpara rastit kur dhuna mund të dalë nga kontrolli politik. Ne ende jemi në një kuadër normal për demokracinë, ku dhuna, protesta, zëmërimi janë të kontrollueshëm nga politika. Pra, unë besoj se kthirrjet që janë bërë kundër dhunës, qoftë nga përfaqësitë diplomatike, qoftë nga Parlamenti Evropian, qoftë nga vendet e tjera mike veç e veç, janë në pararendje pozitive të protestave. Po ashtu dhe presidenti Meta në këtë njëjtën gjatësi vale është edhe ai. Thirrja e djeshme e zonjës Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që shprehet
kundër dhunës, është në një farë mënyre një risi në gjuhën e përdorur gjatë gjithë këtyre muajve protestash nga ana e leadershipit politik të opozitës, sepse paraprakisht as nga Basha, as nga Kryemadhi në manifestimet e mëparshme, protestat e mëparshme, nuk është bërë thirrje kundër dhunës. Kjo duhet parë gjithashtu si një, besoj unë, si një reflektim i zonjës Kryemadhi nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje me siguri i është shprehur ajo që është shprehur edhe këtu nga ambasada amerikane, se ne nuk do të na pëlqente të kishte dhunë. Pra unë e shoh brenda logjikës së aktivitet politik zonjës Kryemadhi këtë gjë. Nuk besoj se zonja Kryemadhi ka aq ndikim në një manifestim aq të madh me sa ta parandaloj dhe as ta nxjisë dhunën. Zemërimin që thoni ju tek protestuesit, tek qytetarët. Duke mbetur tek ndërkombëtarët, zoti Mustafaj, në ç'është pozicion e shihni tani rolin e tyre? Në çfarë roli janë ndërkombëtarët? Sepse ka patur thirrje deri në këtë moment, asnjëherë nuk ka patur mbështetje, le të themi kështu, që nga momenti i djegjes mandateve për deputetët e opozitës, nuk ka patur mbështetje, pra nuk i kanë përkrahur. Ka një tërheqje tani të tyre dhe gjithçka duhet zgjidhet brenda vendit? Po, unë kam thënë në këtë studio, jo në emisionin tuaj, por kur vi tek Opinion, se nuk mund të pritej, pra nuk kishte asnjë arsye metodologjike që trupi diplomatik, partnerë ndërkombëtar të përshëndesin dorëheqjen nga mandate, dorëzimin e mandate. Ky është një akt shumë i rëndë që përfaqësuesit politik dhe as përfaqësuesit diplomatik të një vendi demokratik nuk e përshëndesin. Dhe kjo do të vazhdojë. Në asnjë rast, asnjë diplomat, as në mënyrë konfidenciale, nuk thot bën mirë që dorëzuan mandatet. Pra, sepse loja politike, lufta politike, alternativat politike, të gjitha shfaqen në parlament në një sistem shumë partijak. Në radhë parë në parlament, sigurisht që edhe rruga nuk përjashtohet në raste të veçanta, siç është ky. Ajo çka unë shoh në evolucionin e ndërkombëtarëve është se po rritet, nëse në fillim gjithë presioni ishte mbi opozitën, tani ka një proporcionim të presionit edhe mbi qeverinë. Pra është pothuajse i barabartë, në mos ka anu më shumë presioni tashmë nga ana e qeverisë, të cilës i kërkohet të bëjë lëshime, të futet në dialog, pra theksohet të bëhen lëshime, të futet në dialog dhe të kërkohet zgjidhja. Unë besoj se presioni ndërkombëtar, siç është e natyrshme, do të shtohet mbi qeverinë dhe mbi institucionet politike që janë në kontrollin e Edi Ramës, në mënyrë që të arrihet tek zgjidhja. Zgjidhja gjithmonë në raste krizesh të tilla të cilat janë ekstreme, zgjidhja do e mos që vjen nga qeveria në një masë shumë të madhe. Gjithsesi, duke mbetur tek qeveria, 4 letra janë të Kryeministrit Rama, drejtuar kryetarit Partisë Demokratike zotit Basha. Me fundit ishte ajo ku i tregonte me vendosmëri se nuk e jep dorëheqjen. Nga ana tjetër, vendosmëri të madhe edhe nga kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, fton të gjithë qytetarët që të jenë pjesë e protestës dhe se nuk luan asnjë nga kushtet e vendosura nga opozita e bashkuar. Si ke parë këtë gjuhë të përdorur apo këtë komunikim në distancë dhe një cilësim për letrat e Kryeministrit? Letrat e Kryeministrit do të thosha se është komedia cinike e radhë, siç është në stilin e Ramës, sepse në një rast të tillë, nëse do të kishte një dëshirë të sinqertë, do të kishte një vullnet të ndershëm për të hyrë në dialog, nuk fillohet me letra publike. Ka logjikën e vetë ndërtimi i komunikimit që bëhet po e quajmë në prapa skenë, përgatitet dhe pastaj shfaqet në momentin e duhur. Letrat Rama i bën për të bërë stil, për të treguar se në fakt për të thënë të kundërtën, sepse në ato letra ka dhe fraza krejtësisht të palejueshme për një kryeministër të një vend demokratik, kur thot unë do të lutesha që të merrte rrokullimen
opozita, apo rastet kësaj natyre ku shprehet në mënyrë të qartë, në mënyrë të arrogante, se unë nuk jap dorëheqjen e tjerë. Pra në këtë kuptim, këto 4 letra që më sa duket do bëj një libër tjetër ai me këto letra dhe smeret me gjë tjetër vetëm shkruan letrat kësaj natyre dhe këto janë për të thënë që nuk dua dialog. Negociatat gjithmonë ka një parapërgatitje. Nuk fillojnë negociatat në atë nivel. U bën negociatat e para në 17 maj 2017 në këtë nivelin e lartë dhe dhanë rezultatin që pam. Negociatat kanë edhe teknikën e tyre të ndërtimit. Një bëhen me ekipe, bëhet një punë e madhe përgatitore me kontakte diskrete, larg syve të medias, larg syve të opinionit publik, sepse presioni i opinionit publik, presioni i të gjithë faktorëve tjerë i prishin zakonisht. Robert Schuman tregon se si për 6 muaj grupi që përgatiste platformën për krijimin e Bashkimit Evropian, që në fillim do të ishte një marrëveshje në fakt dyshe franko-gjermane në origjinë, punoi pa e ditë as presidenti i Republikës, as kryetari i parlamentit, domethënë. Pse? Sepse po ta merrte vesh parlamenti, thot Robert Schuman, do e prishte këtë marrëveshje, sepse vinin nga lufta kundër Gjermanisë. Pra në këtë kuptim, ky është një sens për treguar, një shembull për treguar se në mënyrë absolute negociatat e vërteta nuk bëhen krejt ndryshe nga ç'po i shfaq publikisht Kryeministri Rama. Reagim të fortë bëri presidenti i Republikës zoti Meta ditën e djeshme, tregonte shkronjën G të kushtetutës në të cilën mundej që të ndryshonte apo të reflektonte mbi ndryshimin e datës së zgjedhjeve të 30 qershorit. Në të vërtet, a do të sillte diçka të mirë ky ndryshim i datës së zgjedhjeve, sepse në mos gabojmë opozita i qëndron gjithmonë më tepër faktit zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër. Çfarë do të zgjidhte? Në referenca që bën kushtetut presidenti nuk është e rëndësishme sepse janë precedentët e shtyrjes zgjedhjeve. I fundit është në 2007, kur përsëri zgjedhjet vendore janë shtyrë nga Berisha me presidentin Mojsiu në atë kohë për arsye të këmbguljes së Edi Ramës. Pra në këtë kuptim nuk është kryesore referenca në kushtetut, se sa është e rëndësishme që në mënyrë të qartë presidenti pozicionohet në krahun e atyre që kërkojnë që të mos ketë zgjedhje me 30 qershor. Pra presidenti, me sa duket ai mund të ketë edhe informacione, sigurisht që ka informacione më shumë se ne të tjerë, për rrezikun e një përplasje nga koforcia nga dy palë, mund të ketë përplasje. Unë nuk shkoj tek përftyrimi i përplasjes civile, them drejtën, po edhe incidentet nuk janë të parëndësishme. Pra edhe incidentet në qendra të ndryshme votimi apo në qendra të ndryshme banimi, për mua do të ishin krejtësisht të padëshirueshme. Dhe presidenti përpiqet i dalë përpara duke dëshmuar vullnetin e tij. Por presidenti është i panevojshëm me vullnetin e tij pozitiv megjithatë, në qoftë se dy partit nuk janë dakord që kjo shtyrje të bëhet. Dhe që dy partit jenë dakord, që dy krahët e politikës, desha të them, të jenë dakord që kjo shtyrje të bëhet, do të thotë që dy krahët zotohen paraprakisht se do të futen në zgjedhje të dy krahët, sepse pse do bëhet ajo nëse përsëri opozita nuk hyn zgjedhje. Por vim tek ajo që thatë ju, që në një nga pyetjet e mëparshme, që kushti i vetëm që vë opozita, personalisht Basha, është jo Rama kryeministër në periudhën zgjedhore. Qeveri tranzitore. Po, qeveri tranzitore. Kjo është një gjë që me sa duket Rama nuk është i gatshëm ta pranoj. Nuk do të ishte një premier, e kanë vënë në ligj në Maqedoni, që deri në antarësimin në Bashkimin Evropian, përpara zgjedhjeve 3 muaj në mos gaboj apo 6 muaj, tani nuk më kujtohet eksakt, po 3 muaj mendoj, bie qeveria e radhës, krijohet një qeveri teknike, tranzitore, pikërisht për t'ju dhënë besimin e munguar të gjitha forcave politike.
U bë marrëveshja që u bë me 17 maj, ku 6 ministra demokrat morën përgjegjësinë ministrit të rëndësishme. Sot është një raport, pra 2 vjet mbrapa, është një raport 400 faqe që ka bërë ish zëvendës kryeministrja e asaj periudhe bashkë me ministrat demokrat të brendshme drejtësisë e kudiun tjerë, ku tregojnë për pamundësinë me shembuj, për pamundësinë që kanë patur në sajt të ndërhyrjeve të kryeministrit për të zbatuar angazhimet ligjore të tyre. Pra me shembuj tregojnë se si janë shkel procedura zgjedhore dhe gjithë atë është prish, si thush, votimi, dhe që këta qoftë ministri brendshëm, qoftë ministri i drejtësisë, qoftë zëvendës kryeministrja, nuk kanë pas mundësi të luajnë rolin e tyre për të kontrolluar zbatimin e ligjit në zgjedhje, sepse kryeministri nuk donte. Pra është edhe, përveç se është një precedent në Maqedoni, që tregon se nuk cënohet demokracia, po iku 3 muaj Edi Rama nga pushteti, është edhe një praktik dështimi me arnime. Atë krijimi një qeverie të tillë tranzitore nuk është asnjë tabu, më erdhi mirë që e thanë edhe përfaqësuesit e lartë të parlamentit gjerman, nuk është një tabu largimi nga pushteti i Edi Ramës për kaq kohë, dhe do të ishte një akt i tij në shërbim demokracisë nëse vërtet ai njeri beson te demokracia. Megjithatë, zoti Mustafaj, sa më shumë protesta shohim që zhvillohen, aq më tepër e shton edhe këmbguljen Edi Rama për të thënë që nuk ndërhiqet nga posti kryeministrit dhe nuk i hap rrugën asaj çka kërkon opozita. Pra jemi në kushtet e një paralize të situatës, le të themi, kur asnjëra nga palët nuk lëshon. Jemi në kushtet e një paralize të situatës, e cila mund zgjidhet vetëm me protesta. Domethënë shtimi i protestave, këmbgulja e protestës, sepse Edi Rama me përforcimin e këmbguljes tij, me përforcimin e kundërshtisë tij absurde, në fakt tregon se nuk pranon tregon se refuzon ta lexojë realitetin. Atëherë një kryeminist që nuk lexon realitetin, sigurisht që merr përgjigje nga zemërimi i protestuesve. Unë nuk do doja kurrë që gjërat shkojnë këtu dhe që do t'i bëja thirrje të gjithëve që të vetë përmbashin maksimum, por unë po bëj analizën se si po shkojnë gjërat. Kemi edhe deklaratat e Ballës, kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste, 30 qershori nuk lëviz si datë, do të kryhet me dojmos procesi zgjedhor. Imagjinojmë për pak momente sot kryhet ky proces zgjedhor dhe si mund të jetë kjo përplasje civile, zoti Mustafaj, sepse marrin parasysh këtu qendrat e votimit, kutitë e votimit, kemi parë deklaratat e forta të opozitës që thonë se gjithçka nuk do ta lejojnë që të ndodhë, i bie që vendi të shkojnë drejt një kaosi. Nuk besoj se kjo gjë do të ndodhë, nuk besoj sepse në radhë parë duat të besoj se nuk do bëhen zgjedhje me 30 qershor, por le të marrim pa bërë skenare, sepse unë nuk dua të bëj skenare katastrofike, por opozita realisht ka mundësi ta shpreh zemërinë me vet, por zgjedhjet nuk i pengon dot. Ato janë garantuara me ligj dhe do kenë mbrojtje nga njerëzit e ligjit, policia, agjencitë e specializuar. Pra, në kuptimin fizik të fjalës, që do shkojnë njerëzit në qendra votimi, do theren, do vriten, do priten, unë nuk besoj se do ndodh kjo gjë dhe nuk është e nevojshme të ndodh. Nuk prodhon rezultat kjo. Rezultat prodhon insistimi deri në momentin e fundit, protesta në rrugë, kundër nëse me 30 do shkojnë prapë në kutitë e votimit, bëhen protest njësoj si çdo protest tjetër që shoqëria, një pjesë e saj, e dëshmon mos pajtimin e vet me këtë zhvillim. Pra, unë nuk besoj se do shkojnë, a do ketë incidente edhe do ketë, por që do ketë, domethënë atë që e bën kataklizmën që e paralajmëron Edi Rama nuk mund të ndodhë, nuk do ndodhë dhe nuk është në natyrën, besoj unë, as të demokratëve ta bëjnë këtë gjë. Tani, ja u bën, thatë ju, atë do të ishte një komedi pa asnjë rezultat në administrimin e pushtetit vendor.
do të na thonë që kështu janë bë për 50 vjet, janë bë me emërime, sepse në këtë rast të gjithë kryetarët do të jenë të emëruar. Kundër kujt do të ja ishte sot Taulant Balla në Prrenjës apo ku ishte prezantoi kandidatin e vet, po kundër kujt? Domethënë pagar, s'ka gar. Ai do shkoj të rinë shtëpi tani për ditën e votimit, ata 500 veta apo 5000 veta, nuk e di unë sa mund të jenë, do shkojnë të japin votën atij dhe do shkojnë në shtëpi. Çfarë fushate është kjo? Çfarë zgjedhjesh janë këto? Edhe zgjedhjet e 45-s janë zgjedhjet e para pas ardhes komunistëve në fuqi, kanë pas dy alternativa. Në të gjithën këtë, si e shihni partinë e Astrid Patozit? Sepse i ka disa kandidatë edhe ajo. Ai ka diku te 20 kandidatë. Unë do të uroja që kjo parti në këtë fushat ta afirmoj veten se kush është. Qoftë me daljet e veta publike, qoftë me programet që do shfaq dhe të përcaktoj, duhet të përcaktoj marrëdhëniet e veta me majorancën. Ka mbi vete një lumë të madh insinuatash apo të vërtetash për arsyet pse u kriju pikërisht tani. Fushata do t'i jap rast kësaj partie, zotit Patozi vet, që të tregoj marrëdhëniet që do ketë me Edi Ramën personalisht dhe me Partinë Socialiste. Dhe në përputhje me këto marrëdhënie dhe sa i zotit do t'jetë ta mbrojë profilin e vet, përcakton të ardhmen e vetë. Në qoftë do të jetë një satelit i Edi Ramës, nuk besoj se ka të ardhmen. Në qoftë do të jetë vërtet një parti e qendrës djathtë që presupozohet se nuk e pas parasysh origjinën e këtyre, pra presupozohet se do të jetë e qendrës djathtë, atëherë ka një hapësirë ku mund ta shfaq mirë veten dhe t'i hap një perspektivë vetes që do të jetë në dobi edhe të Shqipërisë, mendoj unë, nëse afirmon veten. Pra, ju thoni se opozita është në rrugën e duhur kështu me zhvillimin e protestave, të cilat janë njëra pas tjetrës. Sa po përfundon një protest, mblidhet këshilli, vendoset data për protestën tjetër. Unë duhet ju pyes konkretisht për liderin e Partisë Demokratike, zotin Basha. Me zhvillimin e gjitha këtyre protestave, apo gjitha aktiviteteve që ka zhvilluar opozita, a ka fituar më tepër bonuse në krye të Partisë Demokratike? Unë thash se është në rrugën e duhur sepse nga momenti që ka dal nga parlamenti, atëherë kjo opozit ose do asfiksohet, do asgjësohet, ose do bëj protesta. Nuk ka tre rrugë, ka vetëm këto rrugë. Pra, nëse do t'ishte në parlament, do kishim një interpretim tjetër të protesta. Po duke qenë se kanë dalë nga parlamenti, atëherë është o rruga o parlamenti, nuk ka asnjë rrugë tjetër. Tani, unë besoj se Basha ka arrit në një masë shumë të madhe kontrollin e partisë me gjatë kësaj periudhe. Zërat opozitar brenda Partisë Demokratike kanë heshtur ose sepse janë bindur se perceptimi i tyre dhe gjykimi i tyre për kryetarin e Partisë Demokratike ka qenë i gabuar, ose kanë heshtur sepse nuk është një kohë që të zhvillosh edhe kritika kundër liderit. Domethënë, unë kam qenë një nga zërat kritik gjithmonë brenda Partisë, në 10 vjet të fundit paktën brenda Partisë Demokratike, po vitin e fundit elektoral gjithmonë kam bërë moratorium, nuk kam kritikuar opozitën, sepse nuk ka sens ta kritikosh opozitën në prag të zgjedhjeve. Pra, në këtë kuptim, për t'ju përgjigjur në mënyrë më përmbledhur pyetje ose shkurt pyetjes tuaj, unë them se po, këtij Bashës janë shtuar bonuset. Por ende nuk është në provën e vërtet të leadershipit, sepse leadershipi është kur të udhëheq një fushat dhe të fitoj. Tani është në provën e udhëheqjes së një proteste. Ndërkohë që Bashës, siç thoni ju, apo siç perceptohet, i shtojnë bonuset nga ana tjetër Shqipërisë dhe shqiptarëve përballë Bashkimit Evropian, përballë një përgjigje që do të merret për negociatat në qershor. Ju prisni një përgjigje pozitive apo negative, zoti Mustafaj? Unë nuk kam prit një përgjigje pozitive që vitin e kaluar. Në mënyra se si unë leximi që i kam bërë dhe në këtë studion e News 24 kam pas rast ta them, leximi që i kam bërë unë konkluzioneve që pati Këshilli i Ministrave në 29 maj në mos gaboj të vitit kaluar, Këshilli i Ministrave Evropian, ministrave të jashtëm, unë kam parë që nuk do ketë. Ishte një mënyrë për ta heqë zvarr, për të mos ja shoh krejt optimizmin, si thosh,
politikës dhe shoqërisë shqiptare. Nuk ka lidhje me protestat përgjigja pozitive apo negative. Deri tani, siç e tham në fillim të kësaj bisede, unë rri me ambasadorët që janë në Tiranë në mënyrë absolute në bisedat personale, në tavolinë, të flasë për ambasadorët e vendeve të mëdha, në ata e pranojnë si një protest në standardet, si me thënë, e pranueshme nga demokracia, jo të pëlqyeshme, sepse gjithmonë hedhja një koktejl molotov apo një kështu nuk është e pëlqyeshme. Të bëjmë mirë dallim midis e pranueshme dhe e pëlqyeshme. E pëlqyeshme sigurisht që jo. Pra, pengesa për integrimin në Bashkimin Evropian, për çeljen e negociatave, lidhet me nivelin e korrupsionit, me nivelin e lidhjes së krimit të organizuar me politiken. Ajo e Hollandës që ndodhi në parlament në Hollandë duhet marrë shumë seriozisht. Për dy arsye të paktën. Pavarësisht sa e zmadhuar mund duken e sa e tepruar mund duket kritika. E para, raporti mbi cilin gjykoj politika vinte nga policia e shtetit. Dhe askush nuk mund ta gjykoj policinë holandeze në thelbin e vet si një polici antishqiptare. Është një polici që zbaton ligjin dhe mbi bazën e fakteve nxjerr konkluzione për ndikimin e kriminalitetit. Një, dhe e dyta, për lidhjen e kriminalitetit shqiptar të instaluar në Hollandë me krimin e organizuar këtu dhe me politikën shqiptare. Pra bashkëpunimin e institucioneve të ligjzbatuese këtu dhe lidhjen e tyre me politikën shqiptare. Dhe arsyeja e dytë që thash, pra përveç raportit policisë, mbi cilin u mor vendim politik, ne pam që dy partit pro-europiane, të cilat në 2009, në 2008, kur kemi fillu ne, që kur kam qenë ministër, kemi fillu punën për arritjen e marrëveshjes Schengen, të dy partit, që partia socialiste, që partia, po e quajmë popullore, partia konservatore, që është antare Partisë Popullore Europiane, kanë qenë nga mbështetëset më të zjarta në Bashkimin Evropian që shqiptarëve t'ju hiqen viza. Të dyja këto parti pro-europiane votuan kundër, votuan pro vendimit për t'i kërkuar qeverisë që të përjashtohet Shqipëria nga hapësira Schengen. Pra, ky evolucion tregon se nuk është i shkëputur në Hollandë, por është i përhapur. Dhe këto janë arsyet që bëhen pengesë për çeljen e negociatave. Nuk janë as pak arsyet. Çfarë tha përfaqësues të qeverisë franceze, qoftë edhe të opozitës, thanë qeveria është një vend i korruptuar, nuk mund të çelë negociata. Nuk thanë për protestat. Qeveria është një vend, politika është një vend i super korruptuar dhe nuk mund të çelë negociata. Pra u përmend korrupsioni, nuk u përmendën protestat. Dhe gjithë tentativat e Ramës dhe të ekipit tij për të fajsuar protestat për këtë gjë, në fakt bien mjafton të përmendesh faktet që vijnë nga metropolet europiane. Edhe një pyetje të fundit, zoti Mustafaj, duke u fokusuar tek protesta që presim të shohim dhe zhvillimin e saj dhe duke e lidhur me ato çka kemi parë deri tani dhe tek sekuencat dhe incidentet, pse jo? Do doja një mendim tuaj apo një koment tuaj mbi sjelljen e policisë me protestuesit. Shiko, unë nuk jam një njohës i mirë i limiteve që duhet të ketë policia. Rasti i Said Dollapit është flagrant që tregon se policia ka dalë nga roli vet. Sipas disa informacioneve që kam unë, jo informale, jo zyrtare, më thonë se dy faktorë ndikojnë që ka rënë shumë cilësia e punës policisë që del në protesta, pra për përballu protesta. E para, kanë hyrë në radhët e policisë shumë element të ardhur nga ushtria, të cilët nuk janë të përgatitur për këtë gjë. Për shembull, të gjithë procesin e hedhjes gazit lotësjellës, më thoshte një ekspert dhe njohës i mirë i këtyre gjërave, e bëjnë oficerë të ardhur nga ushtria. Ku në ushtri gazi hidhet për të vrarë armikun. Ndërsa në policia nuk hedh gaz për të vrarë njëri, hedh për të penguar, për të shpërndar protestuesit. Pra nuk bëhet në formë specializuar. Po, dozimi, mënyra se si hidhen, gjithë këto nuk janë krejt ndryshe nga policia dhe nga ushtria. Pra ardhja e këtyre në mënyrë të papërgatitur për këtë gjë dhe me ngarkesa ndoshta nervore që është i përgatitur policit i përballoj, por jo
ushtaraku. Kjo ka ndiku. Dhe e dyta, para 4-5 vjeç, është bërë një mobilizim i madh i antarëve të freshit për në shkollën e policisë. Kanë hyrë shumë polestrinë të cilët kanë një origjinë politike freshit. Këta gjithashtu ndikojnë emocionalisht, janë shumë më të anshëm se sa duhet jetë polici. Tani, dërkujt e kalojnë kompetencat e veta, unë nuk jam në gjendje të gjykoj. Faleminderit, zoti Mustafaj, që ishit i pranishëm në studion e emisionin kjo javë. Faleminderit juve. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare në pritje të nisjes edhe të protestës në News 24 që do të ndiqet çdo moment, minut pas minuti me kolegët Ola Bruko dhe Edvin Parruca. Do të shkojmë në publicitet, kthehemi me kryeredaktoren e News 24 Anila Jole në studio.